Gur të gjallë, një program jetë ndryshues. Ne na ka dërguar Jezus Krishti, na ka dërguar në këtë botë të kryem misionin e tij, shërbesin e tij, të shpallim ungjillin e Jezus Krishtit, të shpallim se ai është këmbi jetës. Mbi te duhet themeluar jeta, jo mbi pasurinë, jo mbi karrierën, jo mbi lavdinë tënde, por mbi lavdinë e Jezus Krishtit, mbi këtë shkëmb. Le të gjejmë shpresën, kuptimin, besimin te Krishti, guri i themelit. Mesazhe nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut, që vijnë çdo ditë në familjet tuaja në orën 18 dhe 10 përmes valve të Radio Emanuel. Le të ndërtojmë jetën tonë me gur të gjallë besimi, të themeluar në gurin e qoshes, Krishtin. Gur të gjallë, si të jetojmë çdo ditë për Krishtin. Rikthehemi në studio me njërë mbas hapësirës së parë muzikore që startonte programin në ditën e sotme dhe në këto momente është bashkuar me mua e ftuara për sot Marinela Ngasi. Përshëndetje, kënaqësi jemi së bashku Marinela për të folur patjetër më shumë dhe për të ndarë më shumë informacion mbi atë që ti përfaqëson sot, qendrën e ndihmës juridike parsorë në qytetin e Korçës. Së pari, kënaqësi jemi së bashku në ditën e sotme në Muzik Plus. Përshëndetje, kënaqësia e përbashkët që unë ndodhem këtu sot për të informuar qytetarët për atë që unë bëj në ditën time të përditshme. Po të bëj një prezantim të shkurtër për veten time. Unë quhem Marinela Ngasi, jam specialiste juriste pranë ndihmës juridike parësore në Korçë, kam mbaruar fakultetin e drejtësisë Luarasi për juridikun. Kam 14 vite punë eksperiencë, ndërsa tek zyra kam që kur është hapur që në vitin 2022. Pra është një zyrë që ekziston që prej vitit 2022, sikurse ti e përmende, por ndoshta shumë njerëz që janë duke na ndjekur nuk kanë një informacion më të saktë se çfarë ofron kjo zyrë, si mund të vinë dhe çfarë ndihme mund të marrin prej saj, prandaj më trego pak më shumë jo vetëm për atë që zyra ofron, por edhe për pozicionin që ti ke pranë ndihmës juridike parësore në Korçë, cili është shtrirja e saj, sepse jashtë mikrofonit ishim duke folur së bashku që nuk ofron mbështetje vetëm për qytetin e Korçës, por edhe për te i saj. Po, ne si zyrë ndodhemi tek ish-gjykata e apelit. Jemi një zyrë që varemi nga Drejtoria e Ndihmës Juridike Falas, nga Ministria e Drejtësisë. Puna jonë bazohet në bazë të ligjit 111/2017 për ndihmën e garantuar nga shteti. Veproj unë si zyrë, jam për të gjithë qarkun e Korçës, pra jo vetëm për qytetin e Korçës, por mbulojmë edhe bashkitë e tjera që janë Erseka, Pusteci, Maliqi edhe Devolli. Do me thënë rastet nuk i kemi vetëm nga Korça, por të përhapur në të gjithë qarkun. Si zyrë ofrojmë ndihmë juridike parësore, ndihmë juridike dytësore dhe përjashtim nga tarifat. Unë dua të ta shpjegoj pak domethënë çfarë përmban ndihma juridike parësore dhe dytësore. Kur flasim për ndihmën juridike parësore, e kemi fjalën për ndihmësin që ne mund t'ju japim qytetarëve për problematikat që ata mund të kenë me institucionet. Domethënë sot shumica e aplikimeve janë bërë online dhe qytetarët kanë shumë vështirësi për të kryer këto aplikime vetë dhe ne ja u mundësojmë këtë nëpërmjet zyrës tonë. Gjithashtu mund të kenë një problem me një institucion të cilët ata nuk mund ta zgjidhin dot dhe ne nëpërmjet shkresave zyrtare dhe komunikimeve që kemi me institucionet mundohemi që të arrijmë një zgjidhje për qytetarët, që përfshin ndihma juridike parësore. Gjithashtu përfshin informimin dhe këshillimin, sepse unë mendoj që informimi dhe këshillimi janë hapat e parë që ti mund të parandalosh një problematik që të zhvillohet më tutje, sepse po të jemi të informuar do dim si të veprojmë. Kështu që informimi ligjor dhe këshillimi janë gjithmonë të rëndësishme. Ndërsa tek ndihma juridike dytësore kemi fjalën për përfaqësimin në gjykat me një avokat. Ka persona të cilët, sepse ne mbështesim kategoritë vulnerabël, mbështesim kategoritë e veçanta. Në kategoritë e veçanta përfshihen viktimat e dhunës në familje, përfshihen të miturit, përfshihen personat të cilët përfitojnë nga skema sociale, personat të cilët përfitojnë nga aftësia e kufizuar, kemi personat të cilët mund të jenë të diskriminuar. Gjithmonë nëse vërtetohet diskriminimi,
kemi një bashkëpunim të mirë edhe me komisionerin ndaj diskriminimit, dhe ka nevojë që të përfaqësojnë në gjykat me një avokat, që të hapi një çështje gjyqësore, por pamundësia ekonomike i ka stepur gjithmonë dhe çështja mund të jetë zvaritur. Kështu që ne këte ja u ofrojmë falas nëpërmjet Ministrisë të Drejtësisë, ne kemi lidhur marrëveshje me avokatët e qytetit të Korçës, dhe çështja kalon, domethënë nëpërmjet nesh, kalon në gjykat, gjykata vendos përcaktimin e një avokati dhe kështu qytetari e përfiton edhe merr zgjidhje për problematikën që ai ka. Marinela, cilat janë rastet më të shumta që paraqiten pranë zyrës suaj? Rastet më të shpeshta kanë të bëjnë me çështjet familjare. Janë rastet kur flasim për në gjykat, gjithmonë flasim për zgjidhjet e martesës. Ka shumë persona të cilët mund të jenë ndarë prej kohësh, po për shkak të kësaj pamundësisë ekonomike që tham, nuk i kanë kryer këto veprimet ose proceset gjyqësore, që dhe ndodh shpesh, na ka ndodhur, që vinë persona të cilët pavarësisht se janë ndarë, kanë krijuar jetën e tyre me një person tjetër. Fëmia, nga që nuk është bërë zgjidhja e martesës në kohë, fëmia ka kaluar me atësi me ish bashkëshortin. Kështu që këtu kemi sfida më vete, përveç zgjidhjes të martesës, duhet të bëjmë edhe njojën e atësisë. Në probleme të tjera shumë probleme familjare. Problemet të tjera më të shpeshta janë çështjet e pronësisë. Shumë persona kanë probleme me çështjet e pronësisë, me legalizimet, me aplikimet për certifikatën e pronësisë, me korrigjimet që mund të bëhen në gabimet në artat kadastrale. Çdo gjë bëhet, aplikimi bëhet online. Nëse vjen një person që është i moshës të tretë, është e pamundur që ai të mundet që të përdor dot platformat. Kështu që ne ju vim në ndihmë atyre që të zgjidhin problematikën. Është e vërtet, problemet janë nga më të shumta dhe sidomos rastet që ti përmende, prandaj sa e rëndësishme është ajo që ti the edhe më herët, këshillimi dhe informimi për qytetarët. Besoj se është pika e nisjes. Pika e nisjes është këshillimi dhe informimi. Nëse ne jemi të informuar në kuadrin ligjor, do dimë si të vazhdojmë tutje dhe ta zgjidhim një problematik. Ne mundohemi që informimin ta bëjmë jo vetëm në zyrë, e bëjmë nëpërmjet aktiviteteve, bëjmë nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet intervistave, që njerëzit ta kuptojnë dhe të jenë të informuar që ekziston kjo zyrë, që është në ndihmën e tyre dhe që ne i presim aty për të zgjidhur problematikat e tyre. Por cili është më konkretisht misioni dhe ndoshta objektivi kryesor që ka qenë ndra e ndihmës juridike parsorë në qytetin e Korçës? Objektivi kryesor ose misioni ynë të thuash është aksesi në drejtësi. Aksesi në drejtësi i barabartë për të gjithë, sepse personat kategoritë vulnerabël duhet që ta përfitojnë. Dhe duke mos patur këtë mundësinë ekonomike apo problematikat e tjera shëndetësore, sociale, familjare, ekonomike, pra siç e thamë, ata nuk arrin dot që ta përfitojnë. Prandaj ne si moto kemi akses të barabartë në drejtësi për të gjithë qytetarët. Cilët janë qytetarët të cilët ndoshta vizitojnë më shpesh zyrën tuaj? E kam në kuptimin e gjeografisë, të shtrirjes gjeografike, janë nga qyteti Korçës apo kemi kërkesa edhe nga zonat që ti përmende më sipër? Me thënë të drejtën, unë kam patur raste të ndryshme, edhe nga qyteti Korçës, edhe nga njësitë administrative të qytetit të Korçës. Dua më shumë të bëj këtë diferencën e zonave më rurale në krahasim me zonën më të zhvilluar, sikurse mund të jetë. Më të shpeshta janë nga qyteti, patjetër, por kemi patur raste edhe nga njësitë administrative. Kemi patur raste edhe nga Ersteka, edhe nga Devolli. Unë kam bashkëpunim të mire edhe me punonjësit sociale në për qytetet dhe ato i adresojnë gjithmonë këto rastet problematike, sidomos kategoritë e veçanta që mund të jenë viktimat e dhunës në familje, siç e përmenda edhe më përpara, që e përfitojnë ndihmën juridike pa patur nevojë që të vërtetojnë pamundësinë e tyre ekonomike. Sepse unë e thash që ne ofrojmë ndihmën juridike për kategoritë e veçanta dhe për personat e cilët kanë pamundësi ekonomike, por për personat që kanë pamundësi ekonomike duhen plotësuar disa kritere. Patjetër. Midis tyre është që duhet të jenë të regjistruar në zyre punës si punë kërkuesi pa punë, nuk duhet të kenë prona, nuk duhet të kenë automjete, ose nëse janë në marrëdhënie pune, të ardhurat e tyre duhet të jenë sa gjysma e rrogës minimale që ne kemi sot në Shqipëri. Janë disa kritere, por që zakonisht personat që vinë
dhe paraqiten në zyrën tonë i plotësojnë këto kritere. Por edhe nëse nuk i plotësojnë, patjetër ju jepni një informacion të përgjithshëm për munguar, rrugën që ata duhet të ndjekin edhe për zgjidhjen e problemit që mund të kenë. Po, informacioni nuk mungon asnjëherë, edhe për personat të cilët mbase nuk mund të jenë përfitues të ligjit, informacionin e kemi dhënë gjithmonë. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio për të ndalur më konkretisht tek sfidat që ju asni, pse jo edhe tek rastet e suksesit që keni realizuar deri më tani përgjatë këtyre viteve që funksionon qendra juridike e ndihmës juridike parsorë në qytetin e Korçës, por në këto momente shkëputemi shkurtimisht për të ndjekur një tjetër hapësirë muzikore, vjen kënga I këndoj dashurisë tënde. Është marrëzi e di kur bota dritën të ketë parë, do të skërcej me gzim si të shkërcejmë tani. I këndoj dashurisë tënde, I këndoj dashurisë tënde. Këndoj dashurisë tënde, kënga e cila na rikthen në studio në programit Muzik Plus, ku vazhdojmë bisedën në ditën e sotme me Marinela Nasi, specialiste juriste pranë qendrës së ndihmës juridike parsorë në Korçë. Marinela, ke prezantuar pak më herët këtë qendër, çfarë ajo ofron për qytetarët, por si mund të aplikojë një qytetar për të marrë ndihmë juridike nga qendra juaj? Një qytetar mund të paraqitet vetë në zyrat tona. Më duhet të them që ne jemi të shtrirë në të gjithë Republikën e Shqipërisë, jemi 20 qendra që ofrojmë ndihmën juridike parësore dhe jemi, domethënë, në qytetet kryesore jemi të aksesueshëm. Po, ekziston një qendër e tillë. Përveç paraqitjes fizikisht në qendër, ata mund të shkarkojnë vetë formularët, sepse ne kemi formularet tip që plotësojmë, formularet tip për ndihmën juridike parësore dhe për ndihmën juridike dytësore. Nëse i shkarkojnë vetë, flasim gjithmonë për ndihmën juridike dytësore, kur kërkojnë përfaqësimin në gjykat me një avokat, sepse nëse duan një informim apo një këshillim, patjetër që duhet të vinë të paraqiten fizikisht. Gjithashtu kemi platformën online, që është platforma Juristi online, ku mund të drejtojnë pyetjet e tyre dhe të marrin përgjigje.
Gjithashtu kemi dhe një numër telefoni, i cili është falas, të cilët nëse një qytetar ka nevojë që të marrë një informacion apo një këshillim, mund të telefonojë në numrin 0800 10 10 dhe e marrin këtë informacion më një herë. Këto janë format që Këto mund janë të format. aplikoj. Po. Por së bashku ishim duke diskutuar pak më herët që jo të gjithë kanë nevojë që të vërtetojmë atë pamundësinë ekonomike për të marrë një ndihmë. Si është kjo? Mund ta sqarojmë pak më mirë për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Atëherë, siç e tham, ndihma juridike ofrohet për kategoritë e veçanta dhe për personat që kanë pamundësi ekonomike. Për kategoritë e veçanta, ndihma juridike nuk ka nevojë për asnjë dokument justifikues. Nëse mua më paraqitet në zyrë një person që është viktimë e dhunës në familje, absolutisht që nuk kam nevojë të kërkoj dokumenta të më provoj pamundësinë ekonomike, sepse është kategori e veçantë. Dhe në pjesën e kategorisë të veçantë i përjashtojmë domethënë këtë kërkimin e dokumentave. Ndërsa në pjesën e pamundësisë ekonomike, patjetër që qytetarët duhet të plotësojnë kriteret e përcaktuara në ligjin që ne kemi, siç e përmenda dhe më lart që është ligji 111/2017 për ndihmën e garantuar nga shteti. Pasi nëse vjen një person i cili ka prona, i cili ka automjete, i cili ka një rrok të lartë, mund ta përfitojë edhe vetë avokati. Nuk është nevoja që të përfitojë ndihmën juridike falas. Ideja është që ne të ndihmojmë njerëzit të cilët kanë vështirësi, njerëzit që janë kategori vulnerabël, që të mundet që të kenë dhe ata aksesin e barabartë në drejtësi që ne përmendëm më lart. E vërtet. Cili është bashkëpunimi i qendrës me institucione të tjera publike ose dhe ndoshta organizata jo qeveritare, cilat gjenden në rajonin tonë? Kemi bashkëpunim shumë të mirë me institucionet, mundohemi që nëpërmjet takimeve të ndryshme që bëjmë, edhe të informojmë, por edhe të flasim për raste konkrete. Kemi bashkëpunim shumë të mirë me Drejtorinë e Kujdesit Social, me punonjësit për fëmijët, kemi me punonjësen për viktimat e dhunës në familje, me komisionerin e diskriminimit, me avokatin e popullit, kemi bashkëpunim shumë të mirë. Domethënë mundohemi që nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme të referojmë edhe raste të cilat mund të jenë raste që mund të zgjidhen nga ne. Dhe kjo e bën edhe më të lehtë, qoftë edhe bashkëpunimin, por edhe njerëzit të kenë më shumë informacione dhe akses gjitha atyre shërbimeve që ju ofroni. Pra sepse mund të adresojmë rastet aty ku duhet. Patjetër, në mënyrë që të marrim një informimit. Marinela, e di që ajo që ju bëni në përditshmëri nuk është shumë e lehtë, ka plot sfida dhe vështirësi, prandaj cilat janë sfidat më të mëdha me të cilat përballet qendra? Patjetër, në përmbushjen e misionit të saj dhe si planifikoni t'i adresoj të gjitha këto sfida edhe në të ardhmen? Unë në sfidat do të veçoja, domethënë vështirësinë më të madhe në çështjet familjare. Sepse nëse më paraqitet, siç e thash, një viktimë e dhunës në familje ose një person i cili ka konflikte, përveç problemit ligjor që ka, është edhe ana e rënduar psikologjike. Gjithmonë mund të ketë, domethënë, ka persona të cilët mund të kenë nevojë edhe për një psikolog. Pasi situata është e tillë që i ka rënduar emocionalisht. Ne si drejtori mendojmë që së shpejti të kemi të përfshirë edhe një psikolog në qendrat tona, që për personat që e vëmë re që vërtet ka nevojë që të kenë një takim me psikologun, ne t'ja u ofrojmë edhe atë. Gjithashtu, çështjet e pronësisë, siç e thash, shpesh ndodhin brenda familjes. Nuk është se ndodhin jashtë me institucioni, shpesh mund t'jenë dy vëllezër që duan ta ndajnë atë pronën dhe kanë atë konfliktin. Janë vështirësitë, domethënë, në pjesën emocionale dhe juridike, ndërthuren të dyja së bashku. Për shembull, cila do të ishte një këshill që ti ke për gjithë ata që janë duke na ndjekur, por që e dim realitetin tonë shqiptar, probleme në dokumentacion, mungesë dokumentacioni, qoftë edhe në aspektin e pronave, por edhe në çështje të tjera të cilat prekin familjen. Tani në pjesën e problemeve të dokumentacionit ose mungesën e dokumentacionit, unë i ndihmoj me kënaqësi që të vinë dhe unë komunikoj me institucionet që të mundem ta zgjidh, që atë dokument që i mungon personit ta marr nëpërmjet zyrës tonë. Në pjesën e konfliktit, unë do shtoja edhe këtë që nuk është e nevojshme që çdo konflikt ne ta zgjidhim në gjykat. Ne sot kemi edhe ndërmjetësimin. Ofrojmë edhe ndërmjetësimin. Është mirë që çështjen ta zgjidhim
pa arritur të drejtohemi gjykatës. Kur e kemi këtë mundësi, pse të mos e shfrytëzojmë? Nuk është nevoja që të ndjekin seanca të cilat mund të zgjasin. Me një seancë ndërmjetësimi, kur të dyja palët janë dakord, gjithmonë mund të zgjidhet çështja dhe të përfundojë që aty. Për shembull, nga eksperienca jote përgjatë këtyre viteve pranë kësaj qendre, sa funksionon ndërmjetësimi, të paktën duke ju referuar edhe mentalitetit tonë në Shqipëri? Me thënë të drejtë, nuk është se janë shumë të informuar qytetarët që ekziston edhe ndërmjetësimi. Mundohemi domethënë që t'ja u japim këtë informacion dhe kur e shikojmë që çështja mund të zgjidhet nëpërmjet tyre, t'i referojmë si raste tek ndërmjetësit. Sepse është një zvogëlon edhe koston e qytetarit edhe kohën. Po pra, janë më të prirur qytetarët që të zgjidhin rastet së pari nëpërmjet ndërmjetësimit, apo kanë atë mendsinë e tyre për të shkuar në gjykatë? Qytetarët mendojnë se gjykata do t'ja u zgjidh. Domethënë, mendimi i parë që ju vjen është ai ti drejtohemi gjykatës tani edhe do ta zgjidhim problemin. Por kur i informon edhe e shikojnë që është dhe kjo mundësi e mirë, po ka persona të cilët kanë pranuar që ta zgjidhin edhe rastin me ndërmjetësim. Vetëm pas pak ne do të rikthehemi në studio për të ndalur më konkretisht tek ato rastet e suksesit që ju keni patur, disa prej cilave jemi duke i prezantuar edhe nëpërmjet kësaj forme të zgjidhjes së problemit, sikurse është ndërmjetësimi, por për të parë më nga afër ndoshta se cilat kanë qenë ato raste që ju keni dhënë zgjidhje dhe ndihmë përmes zyrës suaj. Rikthehemi për ta zbuluar së bashku vetëm pas pak, mbasi të ndjekim një tjetër hapësirë muzikore, vjen Gloria Nure me këngën Kjo botë kërkon për një hero. Kërkon për një hero sot, por më të madhin njohim ne, i plot fuqish mi mbret mi mbretën, sondimtari kombeve, i cili mori trajt shërptori dhe vdi që ne të gjejmë shpëti. Ne shpallim qartë, thërasim mezet lartë, ai është kampioni, fitimtar. Ne shpallim qartë, thërasim mezet lartë, ai është kampioni, fitimtar. I plot fuqishmi është heroi, nga zgjedhje vdekjes na çliro, me Jezusin e s'kemi frikë më. Djalli ikën para ti, drita e ti do shdrisë mbi konde, me shtatrësi e do të vi. Ne shpallim qartë, thërasim mezet lartë, ai është kampioni, fitimtar. Ne shpallim qartë, thërasim mezet lartë, ai është kampioni, fitimtar. Ai është kampioni, fitimtar. Rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën me Marinela në ditën e sotme. Pak më herët ne
prezantuan për gjithë ata që janë duke në ndjekur ato sfidat tuaja më të mëdha, për sa i përket rasteve që vijnë pranë zyrës suaj, pranë qendrës së ndihmës juridike parsorë këtu në qytetin e Korçës, por le të flasim pak edhe për rastet e suksesit, të cilat ju kanë shoqëruar për gjatë këtyre viteve. Çfarë mund të themi për to? Po, për rastet e suksesit, kemi raste suksesi edhe në ndihmën juridike parësore, edhe në ndihmën juridike dytësore. Rastet e suksesit që unë kam patur për ndihmën juridike parësore kanë qenë gjithmonë me çështjet e pronësisë, kur kanë dashur të marrin certifikatat, i kemi ndihmuar dhe kanë arritur të marrin certifikatën, kur kanë dashur informacion nga një institucion dhe nuk e kanë marrë dot, ne na është kthyer përgjigja institucionalisht dhe qytetari është informuar. Kemi patur raste me problemet që mund të kenë në gjendjen civile, mund të kenë gabime, mund t'ju duhet që të bëjnë korrigjime, edhe raste të tilla suksesi kemi patur. Madje rasti i fundit i suksesit që kisha ishte pikërisht për këtë problematik. Zonjës nuk i figuronte vajza në certifikatën e saj familjare, por në trungun familjar. Pasi kemi diskutuar me gjendjen civile, e referuam si rast dhe zgjitur brenda ditës fëmia kaloi në certifikatën familjare të nenës. Ndërsa në rastet e suksesit të ndihmës juridike dytësore janë rastet të cilat kanë marrë një vendim të formës të prerë në gjykat. Siç e thash, kanë qenë zgjidhjet e martesës, ka raste ku ka patur kërkesa për kujdestari. Mund të ndodhë që prindrit të jenë darë, një prind jetë larguar, ta ketë lënë fëmijën, ai rritet nga gjyshja, por që të ketë aksesin e arsimi, po e marr si shembull arsimin, duhet që të ketë një kujdestar. Patjetër. Dhe shpesh ka patur raste domethënë që nga gjyshrit ka patur kërkesë për të marrë kujdestarin e nipit ose të mbesës, që janë fëmijë të mitur. Dhe këto i kemi raste suksesi. Në rastin e zgjidhjes së martesës, shpesh nga konfliktet që bashkëshortët mund të kenë patur midis tyre, nuk japin atë autorizimin për të kaluar fëmijën jashtë kufirit. Fëmia mund të ketë nevojë shëndetësore, mund të ketë probleme shëndetësore, mund të ketë qoftë edhe për qef, nana ose babai do të doj që ta kaloj fëmijën, por nuk e kalon dot, kështu që ka patur edhe kërkesa për autorizim për kalim kufirit, të cilat jepen nga gjykata. Dhe nuk ka nevojë që prindi tjetër të lëshojë një prokur për fëmijën. Janë këto disa nga Këto problemet. janë disa nga problematikat më të shpeshta të themi, që adresohen pranë zyrës suaj. Edhe nuk janë të pakta, sepse patjetër janë probleme të cilat ndoshta ne si paletret i shohim shumë larg, por është shumë e vështirë për njerëzit që janë të përfshirë në to, edhe ndoshta thjesht një komunikim i thjesht mund të jap një zgjidhje të menjëhershme, ashtu sikurse ti sapo e prezantove. Le të mos harrojmë që përmendëm pak më herët edhe ndërmjetësimin, edhe mund të japim ndoshta edhe një informacion më të përgjithshëm që jeni ju si zyrë që ofroni edhe mbështetjen financiare për ata persona që përfitojnë edhe në raste se problemi shkon te kjo zyrë. Po, është një lloj si ndihma juridike dytësore që ne japim, që të gjitha domethënë shpenzimet, si e avokatit, e psikologut, e ekspertit, në varësi të çështjes, domethënë për çfarë ka nevojë, paguhen nga ana e Ministrisë të Drejtësisë, një lloj ndodh edhe në rastin e ndërmjetësimit. Kur kemi kategori të veçanta, të cilët mund ta zgjidhin çështjen me ndërmjetësim, ose edhe personat që janë me pamundësi ekonomike, prap financimi bëhet nga ana jonë. Thjesht referimi i rastit bëhet në ndërmjetësim. Do të kenë edhe një ndihmë më shumë për t'ju referuar një tjetër zyre sikurse është ajo e ndërmjetësimit. Gjithashtu më lejo të shtoj edhe diçka tjetër që është pozitive për personat të cilët janë të verbër. Ne manualin e ndihmës juridike falas e kemi krijuar edhe në gjuhën Braille, që është gjua e të verbërve, dhe ata mund të vinë dhe kanë erdhur personat të cilët janë kategori të veçanta, kanë erdhur dhe e kanë lexuar, domethënë çfarë mund të përfitojnë, si ta përfitojnë nëpërmjet manualit që është krijuar posaçërisht për ta. Edhe kjo ka të bëjë edhe me atë politikën e gjithë përfshirjes, patjetër, në mënyrë që secili prej personave që ka nevojë të mund të informohet edhe të marrë një dhe zgjidhje, të këshillohet. Edhe sidomos kur kanë probleme dhe raste të cilat duhet të adresohen edhe në gjykat, por edhe në institucione të tjera, sikurse e përmendëm më sipër. Duke qenë se po mbrim në fund të bisedës sonë në studio, cili do të ishte një mesazh apo një këshill që ke për gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe sidomos për ata persona që kanë nevojë për të marrë një ndihmë, një informacion pranë zyrës suaj?
unë do t'i ftoja të gjithë qytetarët dhe të gjithë ata që ne na dëgjojnë në këto momente që të mos ngurojnë asnjëherë që të paraqiten pranë zyrave. Unë e thash edhe më sipër, unë mendoj se gjithçka, zgjidhja e problemit fillon që në informimi. Nëse ne informohemi dhe këshillohemi, edhe më shpejt e zgjidhim problemin dhe nuk e agravojmë më tutje. Prandaj unë ftoj çdo që do të marrë një këshillim ligjor të paraqitet pranë zyrës dhe me kënaqësi ne i ndihmojmë. Edhe për të marrë një informacion më të saktë, sepse ndodh ndonjëherë që nga biseda me njëri tjetrin e marrim edhe informacione të gabuara, sikurse mund të ndajmë mes kolegësh, mes mish apo edhe në rrethin më të ngushtë në familje. Dhe jo të gjitha rastet ngjajnë me njëra tjetrën edhe nuk kanë të njëjtën rrugë për të zgjidhur. Ka sfida më vete dhe problematika më vete të cilat duan që të edhe zgjidhen. një herë në përfundim të bisedës në studio, ku mund t'ju gjejnë qytetarët që kanë nevojë për të marrë një ndihmë apo një lloj informacioni pranë zyrës suaj? Ne ndodhemi tek ish-gjykata e apelit, jemi në kat të parë, i ofrojmë të gjitha kushtet edhe për personat të cilët kanë aftësi të kufizuara, që mundet domethënë të aksesojnë në zyrën. Jemi për ditë nga ora 8 deri në orën 4:30 dhe të premte jemi nga ora 8 deri në orën 2. Marinela, të falenderoj vërtet shumë për gjithë informacionin që prezantove në ditën e sotme për sa i përket qendrës së ndihmës juridike parsorë në qytetin e Korçës. Të uroj shumë suksese në punën dhe në misionin që ju keni. Faleminderit edhe ju, ishte kënaqësi që isha këtu sot. Kënaqësi edhe për mua, të uroj një ditë mbar në vazhdim. Ne shkëputemi miq për të ndjekur një tjetër hapësirë muzikore, vjen kënga Përulem dhe do të rikthehemi së bashku për të vazhduar me minutazhin e mbetur të programit Muzik Plus. Vazhdoni që ndroni në valët e Radio Emanuel. Se me dash